The dollar and the JNJ. So the green and the JNJ, the two and the retired of Ashis, so we think that we do this very little. The dogs and the children of the Indina, the little beach and the interest of the state of the Ashis lives. The dollar and the Shuri of Roshim, which we mean the region and the Genesis of Ture. The dollar. Pierindreu do të jetë kryebashkiaku i ri i Lezhës, që do të drejtojë këtë bashki për 4 vite të ardhme. Gjithashtu, gjatë ditës së sotme është bërë edhe konstituimi i Këshillit Bashkiak, ku zgjodh kryetar Ernest Rakaj. Pierindreu i shoqëruar nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, deputetet e Lezhës Lindita Nikolla dhe Ardiana Jaku, por edhe kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut Talan Xhaferi, ju drejtuan Bashkisë së Lezhës dhe u vendosën në zyren e kryetarit të bashkisë. Pierindreu betua se do të jetë kryetari të gjithë lezhianëve, duke ndërtuar një institucion në shërbim të çdo qytetari. Bashkia e Lezhës do të jetë shembull i kërkesës, shembull i zgjidhjes probleme, shembull i ndeshmërisë, shembull i komunikimit. E ne do ta kthejmë pa padiskutim bashkinë në një model suksesi, i cili do të jetë i prekshëm për gjithë zonat në Lezhë. Është një përgjegjësi shumë e madhe. Unë, përveç se mendoj se është një ditë e rëndësishme, mendoj se është dhe një peshë rëndë që na shkon ne ta marrim. Ta marrim këtë peshë në përshëndetje. Njerëzit presin shumë nga ne. Unë ja fjalën se në ato që do të dërtojmë, do të mishërojmë realisht gjithë vlerat më të mira, përbërime njerëzore dhe në mënyrën e cilërit që ka ky komunitet në mrekullueshëm që është komuniteti lezhian. Ministri Leshaj nga ana tij tha se Lezhë me Pierindreun do të pësojnë ndryshime rrënjësore. Për fat mirë, sot ka trafik të pakanushëm në Lezhë. Për fat mirë duhet pasi absurde, por është shenjë e mirë që Lezhë është një adresë që kërkohet për ditë më tepër me lisa në nervozot të gjithë kur vjen në rrugë, për arsye se infrastruktura ende nuk është në nivelin për pritur, fluset e mëdha vizitorëve, por e mira në këtë histori është fakti që Lezhë është një adresë shumë e kërkuar për gjithë shqiptarë. I ndeshë të gjitha dialektet e Shqipës, sa e rëndë në Lezhë, që një shëngjina për partinat e saj, dhe sfida juaj dhe kryetarit vetë që këtë të preferenës të darë një shqiptarë dhe për Lezhën, të ashtërori dhe kapacitete për t'i pritur e tash, për t'i mirë pritur dhe për t'ashtëdur për qytetit si si tash, është një ndemë rëndësishme në historinë dhe kulturën të atinë e Shqipërisë. Duhet ju garantoj që qeveria ka prioritet të madhë në tërësim e rritën e Shqipërisë, Kryeministri Shqipërisë ka vendosur prioritet dhe prioritet personal të ti verifën e Shqipërisë, duke marrë dhe patronashin personal për të mandat qeverisës në nivelit vendor, dhe do të jetë gjithë mendja e qeverisës për ta mbështetur zhvillimin e Lezhës në të gjitha dimensionet e tij. Ish kryebashkiaku Frokaj nuk e priti në Zyrndreun, pasi sipas tij në 30 qershor nuk ishin zgjedhje.